Sot është e kremte. Shën Jozefi. Momenti i shenjt. Lutja e përditshme. Me gjithë krijimin, jam e zhytur në hyjen. I lejoj vetës të lirohem nga kaluara dhe e ardhmja, në mënyrë që t'i le të gjitha brengat e mia në duart e Zotit, dhe që të jem thjesht me Zotin, këtu dhe tani. I kërkoj hyjit të gjitha mirësive dhe atit të gjithë përdëllimeve. Ta dërgoj shpirtin shejt, që të më liroj të shoh të gjitha të mira që me janë dhënë e që më rrethojnë. Për të më quar në liri, hyjit dëshiron që unë të gëzohem. Duke u kthyer detyrave të mia të përditshme, më kujtoj Zot se je gjithmonë pranë meje. Kur nuk duhet të dëshpërohem. Hyji flet se cilit prej nesh personalisht. Duhet ashtu ta dëgjoj në mënyrë që ta ndjej çfarë dëshiron të më thotë. Ungjilli shejt si pas Mateot, kapitulli 1, rreshtat 16-21. Jakobit i lindi Jozefi, fati Maris, prej së cilës lindi Jezusi, që quhet Krisht. Lindja Jezu Krishtit ndodhi kështu. Maria, nëna ti, pas ju fejua me Jozefin, para se të banonin së bashku, u gjenë shtatzënd për vërty të shpirtit shejt. Tashti Jozefi, i fejuar i saj, pasi ishte njëri i drejt, e nuk donte ta qëndëronte botërisht, mendoj dalinte fshehtazi. Bosa në mendin e vetë vendosi të bëjë kështu. Ja, ju duk në ëndër, engjëlli i Zotit dhe i tha, Jozef, biri i Davidit, mos ki frikë ta marrësh Marinë, të fejuarën tënde, sepse foshnja që është zënë në të, u zu për virtyt të shpirtit shejt.
ajo do të linë djalë e të ngjitja emrin Jezus, sepse ai do të shëlboj popullin e vetë prej mëkateve të tij. Nga këta disa rreshta për Jezusin, mësojmë dy gjëra thelbësore. Së pari, prejardhja e tij është hyjnore, dhe njëkohësisht është dhe njeri. Së dyti, misioni i tij nuk ka qenë vetëm të bëjë me dije njerëzit për mëkatin, siç kishin bërë kështu profetët në Izrael. Jezusi, për një mend, edhe do ta shpëtoj botën nga mëkati. O Zot, më ndihmo që të besoj në këtë premtim. Shën Luka shkrua në rëfimin nga pikpamja Maris, kurse Mateo nga këndvështrimi Jozefit. Jozefi është përshkruar si një hebrej zakonshëm, një hebrej mirë që i bindet ligjit. Hyjë ndërhyn dhe ja rënon planet e jetës. Është i thirur për një shkallë të re bindjeje. Zot, a jam e hapur që të lejoj të hysh edhe në jetën time? A pranoj planin tënd me mua që mund të ndihmoj në ndryshimin e botës? E dëgjoj edhe një herë pjesën e ungjillit. Ungjilli shejt si pas Mateot, kapitulli 1, rreshtat 16-21. Jakobit i lindi Jozefi, fati Maris, prej së cilës lindi Jezusi, që quhet Krisht. Lindja Jezu Krishtit ndodhi kështu. Maria, nëna ti, pas ju fejua me Jozefin, para se të banonin së bashku, u gjenë shtatzënd për vërty të shpirtit shejt. Tashti Jozefi, i fejuar i saj, pasi ishte njëri i drejt, e nuk donte ta qëndëronte botërisht, mendoj dalinte fshejt të zi. Bosa në mendin e vetë vendosi të bëjë kështu. Ja, ju duk në ëndër, engjëlli i Zotit dhe i tha: Jozef, biri i Davidit, mos ki frikë ta marrësh Marinë, të fejuarën tënde, sepse foshnja që është zënë në të, u zu për virty të shpirtit shejt. Ajo do të linë djalë e të ngjitja emrin Jezus,
sepse ai do ta shëlboj popullin e vet prej mëkateve të tij. Jozefi ka treguar se ka ditë me qenë diskret dhe një nivel të lartë të pjekurisë, madje edhe me çmim që të ndjehet fajtor. Do të mendoj se si ka pritur duke përgjuar se çfarë ka për t'i thënë Zoti, para se ka vendosur të vepronte. Ndërsa për veti, do të kërkoj hirin që të di të përmbahen kur jam në tundim, që të reagoj vrullshëm. Të falenderoj o Zot, për çdo nxitje që më dhurove gjatë këtij meditimi mbi tekstin e Shkrimit Shenjt. Të qenëria për ndaj hyjit ishte cilësia madhe që Jozefi posedonte. Diçka ndodhi në ëndër që e çoi atë për të besuar në thirrjen e hyjit. Madje në rrethana të çuditshme të shtatzënisë së gruas së tij të ardhshme. Lutja është një kohë thellimi të besimit në Zot. Besimi do të thellohet më vonë në punën e përditshme të Jozefit, si njerëk i Jezusit. Aty unë që je në qjell, u shëndrov të emryt artë mbretria jote, u bëft vullnesa jote si në qjell ashtu në tokë. Bukën ton të përdiqme na jep sot, na i falë faje tona si falim në fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në tundim, por në lërën nga i keqi. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmon e jetës. Amen.